Unë vëmendje në çështjen kryesore. O Beni nderuar, ti lutem. Unë tani po flas jam qytetar i revoltuar me këtë regjim. Po. Dhe dua që ta rrezoj këtë qeveri. Më thuaj ti mua si mund ta rrezosh këtë regjim ti që të vjedhë unë protestë nesër. Më thuaj. Atëherë, thuaj qytetarëve gjithnjë. Po pa diskutim. Pa diskutim që me qytetarët. Po jo fjalë të mëdha kot, duhet të gjëra fjalë të mëdha. Protesta është një nga format e betejës opozitare. Betejat opozitare ngrejn frymën për të vajtë këtë ditë e zgjedhjeve. Sepse në zgjedhje për një ditë e zgjedhjeve. Jo, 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 prit, lutem. Ju keni thënë, pra Berisha dhe Ilir Meta, apo jam korrigjon, do të kenë sinkron, që shtatori do jetë flak të dy bashk. Më thuj më cili si është flaka? Edhe një. Si është flaka? Flaka ta kanë thënë që do të ndërpresë mandatin me Zotin. Nuk them me dik Shqipërinë, jo. Flaka thuhet si do ta rrëdhojmë regjimin. Fal, figurativ që regjimi ka përballë 300 mijë veta, ose 200 mijë veta. Regjimi rrëzohet.